Një 13 vjeçar nga Fieri është zhdukur në mënyrë të mistershme prej 3 ditësh. Armando Rama nga lagja kryengritja është nisur për në shkollë të hënën, por s'është kthyer më. Çantën e tij të librave e kanë gjetur të hedhur në taracën e një godine, rreth 200 metra larg shtëpisë. Pasi kanë kontaktuar me mësuesit dhe nxënësit, familjarët kanë mësuar se djali atë ditë nuk ishte shkuar në shkollë. Familja Rama shpreh se nuk ka konflikt më askënd. Policia ka shoqëruar në komisariat disa persona por pamundur të zbulojë asgjë lidhur me fatin e të miturit. Pista kryesore ku po hetohet është ajo e pengmarrjes.